Kallëzimi penal I presidentit Ilir Meta ndaj kryetarit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Dvorani, I kalon prokurorisë së Tiranës. Fillimisht Kallëzimi u mor në shqyrtim nga krimet e rënda nga prokurori Klodian Braho, I cili ja kaloi për kompetencë akuzës së kryeqytetit. Meta kallëzoi Dvoranin për shpërdorim detyre dhe përvetësim të detyrave apo titujve shtetëror. Në kallëzimin e tij, presidenti I rekomandon prokurorisë të sekuestrojë edhe audiot e mbledhjeve të KED, të cilat sipas tij vërtetojnë se Ardian Dvorani ka kryer shkelje të rënda.